E ekipi i Radio Televizionit të Kosovës ka qëndruar ditë më parë në Eppingen të Gjermanisë për të ndjekur nga afër manifestimin kushtuar 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Këtë ngjarje përveç qindra mërgjimtarëve të pranishëm ishin edhe përfaqësues të konsulatës së Kosovës dhe kryetari i komunës së Eppingenit, të cilët patën rastin të ndjekin nga afër programin artistik me recitime këngë e valle. Organizatore e manifestimit ishte shoqata shqiptaro-gjermane tash në Eppingen. Kryetari i shoqatës Gjelatin Mani në fjalën përshëndetëse ka kujtuar të gjithë ata që kontribuan dhe sakrifikuan për lirinë e Kosovës. Të nderuar, kur ta kujtojmë 17 shkurtin, na kujton rrugtimin historik të shqiptarëve dhe sakrificën të gjithë që sot Kosova të jetë shtet i lirë. Një ashtu kujtojmë edhe luftëtarët e UÇK-s. Në krye me komandantin legendar Adem Jasharin dhe shumë dëshmor të tjerë që dhanë jetën për liri. Mirë po mës të harrojmë edhe një kontribut të veçantë për që dhanë për lirin e Kosovës janë mërgata i jonë. Udhëheqësi i Konsulatës Republikës së Kosovës në Shtutgart, Hamdi Berbatovci, shprehu mirënjohje për diasporën që me aktivitetet e tyre po kontribuojnë në ruajtjen e gjuhës dhe kulturës shqiptare. Pavarësia e shtetit tonë është një rezultat i rrugëtimit të gjatë, me shumë dhimbje, sakrifica të popullit të Kosovës. Përjetorët e pavarësisë na shërbejnë si një moment frymëzimi, reflektimi i përpjekjeve shëkullore të popullit shqiptar për liri dhe pavarësi. Andaj, sot, përveç se festojmë këtë datë historike, ne nderojmë, falenderojmë ata që kontribuan për këtë ditë. Në këtë rrugë të gjatë me sakrificat për kombin tonë, të bërës së lirisë e të shtetit, mërgata ju kaluaj të një rëllë vendimtarë, duke qenë kështu një nga shtyllat qendrore të saj. Andaj, në emën të Republikës së Qeverisë së Kosovës, ju falenderoj nga zemra të gjithëve për kontributin e dhënë. Në këtë ngjarje i pranishëm ishte edhe kryetari i komunës së Eppingenit Klaus Holashke, i cili e ka uruar komunitetin shqiptar për 16 vjetorin e pavarësisë. Ndërsa në shenjë respekti përfaqësuesi i shoqatës tash, Shaqir Shala i dhuroi kryetarit të Eppingenit një plis. Tash e kemi dhuruar edhe kryetarit një plis. Zum 16. Geburtstag. Urime ditëlindja e Kosovës. Si Gjermani jemi pjesë e historisë pavarësisë Kosovës, kështu që gëzohemi, festoni, kënaqëm. Feiert schön heute Abend, alles Gute. Pas fjalimeve, radha i erdhi programit artistik ku edhe nxënësit e shkollës shqipe u paraqiten me pikat e tyre me recitime këngë e valle. Thank you.
Qalem fajqet historis, fajqet e mbar, sa gjakim nis, na erdita e pavarsis. Vit e shpres e zemër kuri, vendja e shpirtit për lirin, pa kurse në jet, asgjë në jet, bo e qenta pavarsin. Sa ko, ka që ka kaluar, deri sa, erdi kjo dit, sa shumë njerës ja fluar, e sa shumë e kemi prit. Plot sakrifica e mundime, plot huetje e padreci, që kaloj kjo Kosova ime, gjatë rrugës se soj për pavarësi. Sa e shenj, e sa e qmuar, është kjo dit, e sa me mal, e shrasi. Kosova Republik! Meritore për daljen në skenë të të rinjve është koreografia Hatmane Shala. Unë jam Hatmane Shala, jam mësuesja e valzimit. Është kënaqësi e veçantë të mësoj, të shoh të rinjet në gurbet. Traditat veshjet dhe valzimet tona janë shumë të mira dhe duhet të krenohemi. Pa marë parasysh angazhimet në Gjermani, e gjej kohën dhe e bej me kënaqësi. Falënderit juve si televizion që jeni gjithmonë këtu me ne. Është shumë e rëndësishme dhe është shumë e bukur kur e shes se si familjet tonë dhe gjithë shqiptarët pavarësisht që janë rritë në një shtet të jashtëm, vazhdojnë me i kontributra me i realizu traditat të tyre kombëtare shqiptare, vazhdojnë me i praktiku ato, si gjuhën shqipe ashtu edhe gjërat e tjera. Me të vërtetë është një kënaqësi shumë e madhe, unë edhe pse kam marrë që një kohë shumë shkurt, ndjena shumë e lumtur edhe shumë e privilegjuar që kam mundësi me punu edhe me jap kontributin tim për komunitetin shqiptar këtu në Gjermani. Ka qenë një mbrëmje fenomenale, kem pas mësafir për, jo vetëm për Epingeni këtu, por ka pas për rëthina Helbronit deri Mannheim, kem mësafir nga Kosova, nga Franca, ku ta di, gjithë, dhe më thonë, në grupullu njerës nga gjysa Evropës. Më bon, këmë manifestim madhështor, o konë fenomenal, kem kalua shumë mirë,
kem festuar dhe shpresojmë që edhe herave tjetër të bëjmë edhe më madhështor dhe shumë më rëndësi për ne që të bëhem, të bëjmë, festojmë bashkë. Kjo është diçka shumë rëndësi për komunitetin tonë shqiptar në diasporë. Këngëtarja Mirnjohur Gili thot se festat në diasporë përveç arktimit kanë për qëllim njohjen e të rinjve mes vete. Qëllimi të gjitha festave, unë mendoj që është takimi i rinis shqiptare, njohja mes veti, edhe takimi i të gjitha vlerave të këtij qyteti, duke u nisur nga kryetari i komunës, duke njohur të gjitha autoritetet e qytetit vendas me autoritetet e botës paralele shqiptare në cilën jetojnë këtu. Kam knatësin që sot isha pjesëmarrëse e festës e shqiptarëve në një qytet i cili daton qysh para 1000 viteve. Eppingeni që ka një ndër qytetet më të vjetra në Gjermani, një qytet fantastik, romantik, në cilën punojnë e festojnë gjithë shqiptarët. Unë mendoj që diaspora ka qenë shtresa jonë shoqënore e cila i ka ndihmuar Kosovës prej fillimit qysh daljet e para që kanë pas jashtë, asnjëherë si kanë harru Kosovën, kështu që as Kosova asnjëherë s'do të mi harru këta. Gjithmonë mikpritje, gjithmonë shanse mirë me u taku rinia, me u njoftë, ndoshta me u kriju familje të reja, në fund fundit muzika që qëllim e kam i bashku njerëzit. Thank you.
e babs babs, ja kalon baba i babs babs. Emocione në sal kanë gjallur performanca e aktorit Qun Lajqi. Kohëllar shqitari, kohëllar, aty po të piku gjaku, në shonë lajt, shtatë pashën le, me mirë si ishë me rema, koka jote dhe përpikët me re, rjetë shohin, rjetë thonë, heu, sa drejtë rrita shqitari. Kjo datë është qaq e madhnishme, sepse breza gjenerata kanë vdek për këtë grim liri. Dhe tani kur i kemi 16 vite pavarësi, kjo të abëjmë me dije edhe fëmijëve, edhe të rritunëve, po dhe ne e pleqve, se liri nuk ngopet njeri u kur. Se në momentin që ti mendonë se ngope me liri, dije se ke fillu me zbe pavarësin tënde. Pra ne duhet jemi gjithmonë unë të uritur për pavarësi dhe për liri. Pra t'jemi sikur ata që tanë kohën mundohen të punojnë thua se kur s'keme vdek dhe të punojnë të mendua se nesër e ke ditën e fundit. Pra Kosovës i duhet punë ditë e natë që të ruhet ajo që e kanë fitue brezat me gjak dhe me jetrat e tyre. Aktivitetet në diasporë, sipas konsulit Bërbatovci, ka një rol të dyfisht, ruajtjen e gjuhës dhe njohjen e të rinjve shqiptar me zvete. Këto aktivitete realisht e mbojnë gjallë komunitetin shqiptar, sepse i bashkojnë dhe e kanë mundësinë të njihen me njëri tjetrin dhe vetëm përmes komunikimeve dhe kontakteve ruhet gjuha dhe kultura e jonë e bukur shqiptare. Freu mich heute, dass ich beim 16. Jahrestag. Gëzohem që 16 vjetori po shënohet këtu në Eppingen, ku edhe unë kam ardhur për të festuar së bashku me komunitetin shqiptar. Bashkëpunimi me komunitetet është diçka që e vlerësoj shumë, thot Zoti Holashke. Ndërsa kryetari i shoqatës Gjeladimani thot se organizimi në fjalë ka arritur qëllimin pasi që qindra të rinjë të reja ishin bërbashk për të festuar 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Qëllimet tona janë si margimtar që fëmijët tonë t'ju tregojmë se kulturën tonë, vendin tonë, pe kujt vina edhe mos ta harrojnë kulturën shqiptare që dhe ta marrin këtë kulturë për të veneve. Edhe o kondë gjithmonë do ata i nga non-stop organizime bojna me shkollën, kena shkollën Shqipe këto, edhe me shkollë tani jena non-stop me këto farë organizimet e koncerte, i bojnë para përgatitjet, i bojnë këtë vetë, këtë jetë mundohemi më kondë, sa ma taftë me komunitetin tonë. Por, cila ishte ndjenja e mësuesës kur i shikon fëmijet në skenë? Këta ishin zëmësit tonë që u linden dhe u rritën në Gjermani dhe me ndimin e shkollës, të koreografës dhe të prindërve tyre që mundohen shumë për ta, e flasin gjuhën, vallëzojnë shqip, flasin shqip, këndojnë shqip dhe na mbushet zemra plot dashuri dhe adetari, jemi shumë të kënaqur me këta zëmës. Të thot që këtë bomi bashk edhe valzojna bashk, bomi bashk edhe knoshmë këtë bashk. Na valzojna se bashkë shumë edhe me i rinin, se këna rinia në qdo mushe, pitë vogrës dhe i matë modhe, edhe na këna qef me kërcy se bashkë edhe po. Fillimisht, falënderit shumë për pjesëmarrjen e juve, për mbështetjen e juve si Radio Televizion i Kosovës, për ne si mërgat e këti qytetit vogël e Pingenit, ka një rëndësi shumë të madhe. Pikë pari, festojmë festën tonë, 16 vjetorin e pavarësisë shtetit tonë, njashtu kemi dëshirë që edhe fëmijët tanë të rritën e këtë frymë edhe ta kenë gjithmonë në zemër të përcjellim këto emocionet tona që kemi si prind, t'jau përcjellim edhe fëmijët tanë që mos ta harrojnë gjuhën, mos të harrojnë kulturën, mos të harrojnë prej ka vinë, partë të ty në po dhe këta si fëmijë.
Kështu që une ju falenderoj nga zemra për mbështetjen që na e bëni gjithmonë sa kërkohet nga ne. Radio Televizion i Kosovës është pranë nesh. Festa me Pingen ka vazhduar deri në orët e vona me performancën e këngëtares së minjohur Kili. Të nderuar shikues, të theksojmë se 16 vjetori i pavarësisë së Kosovës është shënuar gjithandej në shtetet ku jetojnë dhe veprojnë bashkëqytetarët.